الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفوا وبعد فلنرحم الله صلوات وشبات السلامة ودرون تدرش على الله محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم التكيف رب تسيرة الله بدالله وتكيف كريسة نرسك يتوين توكر أشكريو Qejt një më kriju, është bokje regullim, është bokje natë, është bokje ditë. Ju kriju gjitha të kërëse, po bëhë dalimin mes mirës edhe keqes, po bëhë të gjitha të luftra, po bëhë të gjitha të vrasje mes vejti. Për që? Vetëm me vetëm për një fjallë. Ajo është fjallë e lalina hi Allah. Sëtë, që ka pëmitën njerëzit, ma shumë pëmitën në bodë njerëzit përse pëtë me këtë fjallë. Lalina hi Allah. Fjallën e shumë, mirë për shumë për i mundonë botën e cila nuk i përket kësë fjallës. Botën, njerëzore e cila nuk i përket kësë fjallës, apo njerëzë e cila nuk e dojnë këtë fjallën edhe nuk janë besimit kësë fjallës, po i mundonë shumë kjo fjallën edhe po i frimonë shumë kjo fjallën. Po i frimonë qësë shumë nësa që po mendojnë se njerëzit me që këtë fjallë mundohën do shta me mbizotru botën. Edo është e mërtej se njerëzit të cilët e tujnë këtë fjallë, ata nesër kanë me qenë të cilët kanë me të rashiku këtë botë, Allah së kanë të mutare. Ka thonë, i këmë përmëtu për nga mërë, i këmë përmëtu atë për nga mërë, se të bërë marë i sëllënë, se kanë me të rashiku këtë botë, ata të cilët kanë me qenë djesarë besimit musliman. Muslimanës besitarë që kanë me pas këtë fjallë që shumë, Ama këtë fjallë, jo vetëm këtë fjallë që të manë në gjumua, në tonë. Jo kjo fjallë vetëm zuhat edhe të mësut edhe mirë. Kjo fjallë zuhat mirë, të kuptohet mirë, të veprohet mirë, edhe të bëkenë bingë njërëzit në këtë fjallë. Edhe të alargojnë gjërat të cilën e prishin këtë fjallë. Pa tjetër besimi si besim për të pranu të Zoti, fjallinja si fjalli për të pranu të Zoti, fjallë njeriu fillimisht ta din çka është uton. Me vetë shumicë prej jere, çka do të thonë fjala la ilaha illa Allah nuk e din. Kena problem me kuptimin e fjalës la ilaha illa Allah. Kur ta thonë ajetin e Allahut, fa'lam ennehu la ilaha illa Allah. Fa'lam ennehu la ilaha illa Allah. Çka ka dashur Allahu me na thon këtu fillimisht pse sa la ilaha illa Allah, fa'lam. Se ka do njerë falem, e në ule i dhe një pa. Ka dash me nga tregu se që kja fjallë falem, po ta e një qërtin shumë forë, o vaj në rumë, o modë, o plan, o i ri, po ta e një qërtin shumë forë, që ka qërtin i falem, do me thonë, dije, dije, mësoje, analizoje, që kja fjallë, ta në mësën dhe i të mirë. Dije, mësoje, analizoje, studioje, Sa Allah të falem, kjo dhe të më dhije se nuk ka zot jetër i cili e meritur adhurimin pos një Allah. Nuk ka zotër të cilët meritur të adhurimin të të bimë se ishtë dhe të falem për këto njëri ju edhe të gjërojë për këto edhe tjapë për këto edhe të nëmimojë këto të drejtojë të ati edhe të lipë ati. Nuk ka zotër atjerë që i meritojnë të gjëra. Nuk ka zotër atjerë të cilët i meritojnë të gjëra. Mirë për sot nëse i thush që dikuj, ti i fjallë në lehi la i Allah i thush me ju, mirë për ti nëse i lutësh dikuj qërë, dikuj qërë i lutësh, po së Allahut, ti i e se ti i prish në fjallë, e ti i prish në fjallë. Me thonë sot, o Muhammed, unë me thonë personalisht, apo si të diqe marë, po jakoj një pyjtje, me thonë, o Muhammed, shtinu në qëne, a bojnë në kërë, A bojnë me thonë, o Muhammed, shtinu në qëne,
Nuk e ka, përgjitja është shumë, nuk e ka vetë mundësi pejgamberi me shkën xhenet. E ka pasë mundësien me në kalzu që shkën xhenet, e e ka mundësien që me ndërmjetu të Zotit për me në shkën xhenet, ama ajtë me pasë kompetencën me thonë, hirti xhenet, hirti xhenet, hirti xhenet, hirti xhenet, jo, jo, jo. Ske kompetencë ka vetëm Allah. E mirë, a dini ju shë e kina mësu në fmi kër jënë kënë vogër, a dini balonar tonë në të ri, që në kanë mësu kër jënë kënë vogër, o i Fatime Muhammedit që në ditë të gjenetit. O i Fatime Muhammedit që në ditë të gjenetit. Po zonë, Fatime kush është? Fatime bija Muhammedit al-Islam, modra jonë, aja cilë u përgëzu me gjenet, prej pejgamberit, prej xhallit, ka me qenë gjenet. Mirë po aja së të qenë dirë të gjenetit. Së të qenë, edhe ti nëse e ti rojë Fatime, atë ndëgjënë e nuk ndëgjënë. E mirë, a shqipë një sarë kanë shpinë, mesin tonë, dhe më thënë që ishë herë, dërvesh apo shqinët, e i rojën sa i kanë pruë rojë këtu të në, kanë shqinë bitjen të kanë su me shqipjarë. Një poezi shkurë të kanë su, me qatë përzim dhe të falimderit bolë se ti e prishën. E prishën, apo i njërë t'i kuj tjetër, po sa Allah me t'i qenë t'i e gjenetit, a tërë dhe e një ngrejt Fatima nuk shkohë në Allah. Pse? Se jetu i lutë t'i kuj tjetër, po sa Allah. Jetu i lutë t'i kuj tjetër, i cili nuk është prezent, edhe nuk në gjënë, po sa Allah. Edhe nëse dikur që ka pas bindje se Fatimja ta është për momentin në gjënë t'i e, kur t'i thish Oj Fatime Muhammedit e në shumë dit, ti ki voshim, ti dalë me fejës, e ki prishfejës, që ti të falë, që ti të njënë, e ki prish. Dush kërkoj shpalje të Zotin për të gjërë. Pra ta, gjëra duhet marë shumë serios, që ka po dhët njeri u pejgamberit së të mojë, se më ka dhënë, njeri u ka mundësi një fjallë me dhënë, si a dhënë veshën të 7 vjetë të poshtë putës në zjanë, 7 vjetë si a dhënë erën që nefi, 7 pramerë, Një fjallëve që tu, si andoveshë, e nësa fjallë i thojnë sëtë që kur së ndalëmi në analizu, atë që kjo fjallë, qëka më bonë, a më prishë për si një temë, asë më prishë. Për ata një ju, nuk logaritët të zoti edhe shumë pak logaritët se s'kojë. A kejti më logaritë pëse e këtë bonë, pëse e këtë bonë. Për ata ki kujdesë, qëka për tu, mësë tu t'i shka pa u siguru, me të vërdet mirë sa bonë më funksionë, bonë, se nuk e din sa mujtët me prisha një fjallë, edhe ti nuk e bënë me. Atër, si që një prej neve duhet të di, se na për shka po jetojnë, na po jetojnë për shke fjallë, edhe a prishtë islami ku mundohen dite për ditë me na prishke fjallë, edhe ku mundohen dite për ditë me na ongër, vishë më pjekë, veshë se e kina të fjallë që shdojnë. Atër na, dhe i sa e shokni se me të vërdet, bota islami, bota islami, po luftonë për shke fjallë me mbrojë, Bota, jo i stane, po lukton për me mposhke fjallë, nga duhet të dinë se kjo ka bërë shumë, për nga bërë nga ka thonë me du me një manë këtë fjallë. E e kejtë që i të dokën me një fjallë, me një manë, kjo fjallë kam i peshua dhe kam i anu. Fjallë e rejtë dhe të va, kam i peshua dhe kam i anu. Ne e ku të regu edhe rastin që është në të në video, në Youtube e një fjallë, që e kështë në shpi Sirian, kushtëria e shtetit Sirijës dhe kështë shpi të Teri këtë, qka i dojë këtë në thonë a jushtari i ushtrijës Besharit në sidit, i dhe ke huj nuk ka sa tjetër përveç Allahit edhe Besharit. Nuk ka sa tjetër përveç Allahit edhe Besharit. Ja kam vesh një zëtë Allah, Besharit, kretari në shenit Sirijës. Ushtari i Sirijës e ka me bitje se Besharit sa të ashtë, së kur se zotë për mene. Që shu e tajnë, ata kam bitje. E dhe kishë shi i njeri këtë një fitë dhe i tojke, thuj nuk ka zdo tjetër për është Allahit edhe Besharit. A i dhe këtë la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, a dhe i që qenë dhe përmi. Dhe përmi, dhe përmi, dhe i sa a i nuk ndryshoj, dhe i sa e mnum me kake, edhe a i fjallë e fundit ishte la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shë gjohë për këtë fjallë që ka përbu njerëzit? Për këtë fjallë? Po bojnë njerëzit, po ishin njerëzit në dhejt, po i vërrosin për shati, për me aprishë të fjallë. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Që i që në duhet të adinë si të ripreneve, se kjo fjallë është shumë e shlejtë, këtë fjallë duhet të arrujmë, se
se është e din me të vërtetë siç ka thënë Uthmani radhiyallahu anhu që atë sot do të ketë hadithin në Sahihun e Muslimit ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men ma wa huwa ya'lam annahu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Kush des e dai e din e din e din e ka e ka e ka analizuar fjalën e Allahut e din ai ka në hinë gjennet, atëherë na të din kjo fjallë që farë dhejë ka, të din se qka pulim kjo fjallë, të din se qka ka kuptim kjo fjallë, edhe na nëse e din, sigurisht se si pas fjallës për nga mirë se dhe marë, isem që nga të regonë Uthmani, do t'hime dhe në gjennet. Mirë po të arrujmë këtë fjallë, e lusë më allonë që kanë tale që në bon prej atyme të cilët e thojnë me plët bindje këtë fjallë, e thojnë me plët vedije këtë fjallë, e thojnë me plët sinceritet nga zemra, i besojnë plëtësisht të fjallës, edhe i nështromi i krejtësisht të fjallës, edhe i arduomi qdo fjallë e cilja në prish këtë fjallë, e lusë më allonë që kanë tale që allonë në kërësën prej në ti, e lusë më allonë që kanë tale që allonë ti në mund kudo që kjenë besetar, në të gjithë atë të botës, e si dhe mos në Siri e në Gjip, e lusë më allonë që kanë tale që allonë ti në fërgjitin e tyre, e tyre, grave të shëran, smunje të jalemon, vdekurit të tyre të i pranon si shahida, e lusë më allonë që kanë tale që allonë çdo se mund t'ja shiron edhe t'i jep pushim edhe t'i largon nga kjo bela e cilën i ka gjetë. Elusim Allahun subhanahu teala që Allah na kupton besimin ton me amulin e Allahut subhanahu teala. Qul astaghfiru li wa li man bihi innahu huwal ghafurur rahim.